Në këto temperaturat e larta që po mbretrojnë në vendin ton, qytetarët e komunës së Gjakovës kanë zgjedhur mënyra të ndryshme se si të freskohen. Njëra nga vendet rekreative e freskuese është pishina Arbi në Qërim. Ky ambient, sikur se çdo herë edhe këtë vikend, mlodhi të gjitha grupmoshat. Një aktivitet interesant u mbajt në pishinën Arbi, e cila në bashkëpunim me Federatën e Notit të Kosovës organizuan garat e kërcimeve nga lartësia. Adhurues të lartësisë dhe notit patën mundësinë që të shohin nga afër këto gara atraktive dhe të freskohen në ambientet e bukura që ofron kjo pishinë. E para dhe vetmja në kategorinë e femrave ishte garuesja Leonora Pjetri, e cila hapi edhe garën. Por interesante ishin edhe kërcimet akrobatike, ku në këtë stil ishin 4 garues, kurse në stilin dallëndyshe garuan 8 kërcyes të lartësisë, secili nga ta u vlerësuan nga juria profesionale. Pas 2 raundësh të garave u zgjodhën më të mirët. Në stilin në këmbë, vendin e parë fitoi Leonora Pjetri, të cilën pishina Arbi e shpërblej me 100 euro, ndërsa për garuesin në zyber shala u ndan 50 euro si vend të dytë. Kupa dhe medalje u dhuruan edhe për garuesit të tjerë. Kërcimi akrobatik më i miri u vlerësua i garuesit Tomor Musa, i cili u shpërblye me 200 euro. Pastaj i dyti doli Olti Hadri me 100 euro si dhe vendin e tretë e zuri Florid Gashi, për të cilin u dhurua kartel vjetore nga pishina Arbi për sezonën verore 2022. Unë jë marë që disa vite me këto kërcime, kështu që sot u shpërbleva, tash mendoj se e kanë radhën të rinjët, të rinjë duhet mi avancu, mi stimulu, mi frimzu për këtë aktivitet sportiv. Gara ishte më nxehtë në stilin dallëndyshe. Prej 8 garuesve, vendin e tretë e rëmbyen kërcyesit Ardian Morina, Alban Fetaj dhe Leonard Imeri, që të tre pranuan kartelat vjetore nga pishina. Ndërsa vendin e dytë fitoi Bledar Morina, i cili u shpërblye me 200 euro. Kurse vendin e parë, apo titullin kampion i kërcimeve në stilin dallëndyshe, e rëmbeu Florid Gashi, i cili u vlerësua me pikët maksimale nga juria, si dhe u shpërblye me 300 euro. Organizimi shkoi shumë mirë, bashkëpunim me Federatën e Notit ka organizuar pishinën Arbi, e cila u kon një vikend shumë i bukur. Sot jam i kënaqur me çmimet, me akrobacion në zonën e vendit të tretë edhe në stilin dallëndyshe vendin e parë. Kjo ishte hera e parë që pishina Arbi organizoi gara të tilla, të cilat gjetën mbështetje edhe nga Federata e Notit të Kosovës. Shpresojmë që vitin e ardhshëm të ketë edhe grup mosha ndryshme, duke filluar prej fëmijëve të vogël deri te seniorët, dhe gjithashtu këto kërcime të futim në kalendarin zyrtar të Federatës së Notit të Kosovës, në mënyrë që kjo të jetë edhe një fillim i pjesëmarrjes edhe në gara ndërkombëtare me ato garuesit që të do dalin kampion nga këto kërcime. Pronari i pishinës, Gjek Përkula, shprehur se tashmë tradicionalisht do të organizojnë garat e kërcimeve nga lartësia dhe sipas tij në vitet e ardhshme do të ketë edhe më shumë shpërblime. Nga menaxhmenti i kotushëm u tha se rëndësi të veçantë i kushtojnë shërbimit për klientët të tyre e posaçërisht mirëmbajtjes së ujit dhe ambientit përreth tij. Energjitë të tillë do ta bëjnë deri në fund të kësaj sezone.